Mirë, shkojmë në një tjetër lidhje të drejtë për drejtë me kolegun ton Sokol Dema. Sot është afati i fundit për të gjithë aplikantët për drejtuesin e ri të policisë së shtetit. Kush janë emrat që kanë dorëzuar deri tani aplikimet për këtë post? Kemi raportimin e kolegut Sokol Dema. Përshëndetje Sokol. Po, Nertil, përshëndetje. Në fakt, tashmë jemi pothuajse në afatin final, pra të përfundimit të kohës, kur të gjithë ata që kanë ambicie për të qenë pjesë si drejtues të policisë së shtetit, mund të dorëzojnë pra kandidaturat e tyre pra ministrisë së brendshme. Deri në këtë fazë, në fakt, janë disa emra të cilët ne kemi arritur të zbardhim, që janë të konfirmuar 100% që janë pjesë e garës, teksa sigurisht në orët e vijim, pak në deri rreth orës 16, kur mbyllet edhe afati zyrtari punës, ndoshta mund të ketë dhe pritet të ketë në fakt edhe dorëzimet të tjera pra të emrave. Deri në këtë pikë ne kemi arritur të sigurojmë 8 prej emrave të cilët janë tashmë në garë, janë edhe disa të tjerë që pritet të zbardhim edhe në minutat në vijim. Bëhet fjalë për Pullum Seferin, që është aktualisht shefi Interpolit pra në drejtorinë e policisë së shtetit, Rebani Jaupi, po ashtu Adriatik Tefqiu, drejtori i policisë Elbasanit Ilir Proda, Altin Mena, zëvëns drejtor në policinë e Lezhës aktualisht, Ardian Qipa, drejtori i policisë Gjirokastrës, Ida Etfaska, si edhe Shemsi Premqi, cili në fakt është jashtë policisë, por që ka shfaqë interes për qënë pjesë pra si drejtuës i policisë shtetit, edhe pse në fakt mendoj që pritet të jetë një ndër emrat që mund të skualifikohet shpejt, për shkak se si pas ligjit të ri, duhet jetë drejtori i ri policisë shtetit, aktualisht punonjës pra i policisë shtetit me gradën drejtuës i parë. Por gjithësi pritet të shihet se si do të jetë interpretimin e vijim nga ana e komisionit pra ad hoc që është ngritur pra në ministrisë së brendshme. Nga ana tjetër, siç theksova më sipër, janë disa orë kohë për gjithë ata të cilët pritet pra të aplikojnë, në fakt mesin e emrave që mendohet se mund të jetë aplikant si kandidat, është edhe drejtori aktual i policisë së Durrësit, Skënder Hita, i cili mendohet se mund të jetë edhe një ndër emrat potencial pra për drejtues të policisë së shtetit, megjithatë pritet vetëm në vijim për të konfirmuar si emër që mund të dorëzohet pra aplikimi i tij. Nga ana tjetër, patjetër që pas përfundimit pra të Ministria e Brendshme pritet të dalë me listën zyrtare të kandidatëve të aplikimit, logjikisht bie që ndoshta mëngjesin e ditës së nesërme të ketë reagim zyrtar përmes faqes zyrtare të Ministrisë së Brendshme me emrat e plotë, teksa fillon zyrtarisht edhe faza që do të ketë dita fat pra ditë pune i gjithë komisioni për të kontrolluar në mënyrë të përpiluar të gjithë emrat e kandidatëve për të përzgjedhur dhe për të pikëzuar pra nga më i miri deri tek më i dobti dhe sigurisht më pas lista do të kalojë tek ministri i brendshëm që ky fundit do të përzgjedh një emër për t'ia deleguar kryeministrit për emërim pra zyrtar të drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit. Sipas ligjit të ri pra të policisë thuhet se nuk pritet që jo do t'i kaloj kandidati më i mirë apo më i pikëzuar, por sipas ligjit thua që do t'i kaloj një prej kandidatëve. Çfarë praktikisht mund të shkojë edhe i dyti apo i treti renditur, edhe pse mendoj që nuk mund të bëhet ndoshta në tojza gjithmonë një gafë morale e tillë që mund t'i shkojë një i renditur i dytë apo i tretë, edhe pse pritet të shihet në vijim se çfarë do të ndodhë. Në fakt nga ajo çfarë është thënë, paktën sipas ligjit të ri, por edhe ministrisë së brendshme gara pritet të transparente, gjë që pritet të shihet vetëm në vijim nëse do të respektohet në mënyrë si të plotë. Si do të bëhet përzgjedhja? Është mbritur një komision, kush e drejton këtë komision Sokol që më pas bëhet përzgjedhja, emri i kalon ministrit brendshëm, siç e sqaruat dhe ministri i brendshëm pra ja paraqet ose ja propozon emrin kryeministrit për ta firmosur. Në fakt, është një komision ad hoc prej tre antarësh, bëhet fjalë për drejtorin e AMP-s pranë i cili është antar pra i komisionit, po ashtu është sekretarja përgjithshme e Ministrisë së Brendshme dhe po ashtu edhe një tjetër punonjës i ministrisë, të cilët janë në pjesë pra e komisionit që do të marrin dhe do të shqyrtojnë në mënyrë të përpiluar të gjitha kandidaturat që kanë shfaqur dhe pritet të shfaqin interes edhe në orët në vijim.
praktikisht pritet të ketë një analizim të plot, pra të eksperiencës, të mënyrës së trajnimeve, të sjelljes profesionale, madje sipas ministrit të Brendshëm, i cili pati një takim me gazetarët pak ditë më parë, do të ketë një vëmendje të gjerë edhe për sa i përket komunikimit, pra dhe ndërlidhjen me publikun. Pra, drejtori i përgjithshëm do të tentohet të përzgjidhet një personazh i cili ka elokuencën e duhur për të komunikuar me median, me publikun, që në një farë forme edhe transparenca të jetë në nivellet e duhura që nga nivellet më të larta, pra të drejtorisë së policisë së shtetit. Pra, praktikisht kandidaturat që janë zbuluar deri më tani janë relativisht interesante dhe sigurisht pritet që ndoshta në vijim të ketë disa të tjera që mund të jenë pra të me ambicie për të qenë drejtues. Nuk preshtohet mundësia që numri të arrijë edhe në 30 pra të i kandidaturave, por që patjetër pjesa më e madhe ndoshta kanë po presin edhe afatin final pra të dorëzimit të kandidaturës. Kjo është një taktikë nërtil që përdoret që përgjithsisht emrat mos përfliten në për media apo në opinionin publik dhe përgjithsisht për këtë arsye është vendosur pra nga një pjesë e madhe e kandidaturave të bëhet në avatet finale.